Në Tiranë edhe sot pati polemika mbi reformimin e sistemit të drejtësisë. Partia Demokratike publikoi një propozim tjetër për kompromis, për të cilën socialistët thonë se nuk u ka rënë ende në dorë. Njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli. Forcat kryesore politike vazhduan edhe sot në Tiranë polemikat në distancë mbi reformimin e sistemit të drejtësisë. Nga njëra anë, Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Reformimin e Drejtësisë vazhdoi mbledhjen e radhës në mungesë të përfaqësuesve të opozitës, por ata nga ana tjetër publikuan propozimet e tyre më të fundit mbi rrugdaljet e një kompromisi. Është një formulë e cila garanton në mënyrë fare të thjeshtë përmbylljen me sukses të procesit të përzgjedhjes së komisionerëve me hapa të thjeshtë, të besueshëm, të pranueshëm nga gjithë në përputhje të plot me paragrafin 88 të opinionit final të Komisionit Venecias. Një pjesë e deklaratave dhe replikave pro dhe kundër po shkëmbehen në rrjetet sociale, një pjesë e negociatave po bëhen në zyrat e partive, institucioneve, madje edhe në mjedise jo zyrtare. Partia Demokratike po hoj se e propozimet e saj për një formulë të re për vetingun u ka dërguar socialistëve 2 javë më parë, por sot kryetari i komisionit Fatmir Xhafa tha se anëtarët e opozitës përsëri bojkotuan punimet e komisionit, ndërsa theksoi se ata nuk i kanë marrë ende propozimet e Partisë Demokratike. Formula e re e PD-s shmang monitorimin ndërkombëtar, një drejtë e parashikuar në draftin aktual të reformës në drejtësi. Këti paneli për 3 gjyqtarësh do të bashkëngjitet dhe do të bashkëngjiten përfaqësuesit e operacionit ndërkombëtar të monitorimit në rolin e tyre siç e përcakton qartë Komisioni i Venecias të rojtarit të transparencës. Pra ne parashikojmë një rol të rëndësishëm që do të garantojë këtë transparencë. Dhe në këtë kuadër, këta do të kenë akses jo vetëm proces, por dhe të gjithë dokumentacioni i procesit të vlerësimit dhe këti prevetingu që i bëhet këtyre kandidatëve. Diplomatët amerikanë dhe ata evropian janë angazhuar në një seri takimesh në kërkim të mirëkuptimit mes palëve, një proces i cili duhet mbyllur me sukses përpara 21 korrikut. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Liu po takohet me disa deputet veçmas, ndërsa i dërgohet një letër deputetëve të kuvendit, ku i fton të votojnë reformën si një hap i rëndësishëm në rrugën e integrimit evropian të Shqipërisë. Asistentja për çështjet evropiane dhe të Azisë, sekretarit amerikan të shtetit Victoria Nuland, pritet të vizitojë Tiranën të dielën ku do t'i drejtohet me një mesazh klasës politike për rëndësinë e reformimit të sistemit të drejtësisë. Ajo pritet të takohet me përfaqësues të qeverisë, me politikanë të rëndësishëm dhe përfaqësues nga shoqëria civile. Për zërin e Amerikës, Iliriana